i kam dy valla. Dy gro i kam. Kryetor. Mas pori, ju përshëndes. Kam pak emocion nëse është i raport kështë para kamerave këtyne. Ordhja juve për shtet, në Trëvicë është si në qytet, kur të rrugë kanceri, krejtë qytetin komplet, edhe i qënë zuhë dhe të ne, një staf që shiniu këto, edhe janë isme në shërua. Është gëzim shumë i madhë, është tej për gëzim. Se shqiptore kërko interes, janë isë i livdën adem, po në regula. Une e kena një fabrikë malterit, thirët në Gjfeks, janë familjor për Gjermënie, edhe fillum për me një budget për 400 mjero që i kena me fokte që në kanor në kontor, logaritu në, po nuk je konë për shteti. Ta shqa me bo e rda këtu në komun, një një që atje në tjetëri ma vu në kështu u lodhë, dykur e aja familjori u lodhë dhe thë, s'po di tha qa me bo. Shkum që atje në Svinjor, u takum me një sërbë, se shko zbanë mi thonë, të e lute, me në zina shqiti një qinë mjera. Tha shqe katër herina të e blitu kënë të në pesë. Mësën a një qinë mi, në mësëj. E blajtëm, i vestum një 70 mjera në objektë, se i shkon një objekt aty i kopën edhe vestum edhe ka gjithë shumë gëzum. Nja njësëm i bo marveshet me dikan me punua, po që nëmë duhe dhe erkeci për një trafo që nga kërkoj dykon 40 mjera. Aja nuk është përgjësie e komunës, së më mërmenja se u shita, e. Qërëm i bo ato porët erdhë inspekturët, tha nuk lejuhet këtë. Tha se është ven shpijet, s'pe ty që shme dhonë se s'kam shkullë shumë, po i nga dollë me qire, e kemi një qire 700 dhe 1100 euro. Edhe ata familjor, aja investiturja, kryesure, eci, tha, ty bespodi që me botha këtës, na e bletëm edhe dhe fabrika për, edhe bletëm edhe një lini, se një lini e kena posta dhe një e bletëm këtu, dykon me dere 90 mjera, investum atë, edhe e banëm, shkum Turkije, e banëm një marveshje me një Turk, me një fabrikë që është, që dëshmohet, që kushton ofër 250 mjera fabrika. E kena paguë një pjesë të fakturës, i e këtë të më që zënë se du të mjë dëshmu Gjerman dhe se tha nuk lonë komu me hi atë. Se... Po. Êshtë djoli jam që fëse banë i që fëse zbanë e nori. Shumë djoli jam, shumë mësutët, se së është ata a i gëshovësit, nuk opëtë, mësutët. Ka morë shashtra për aty në valojës. Edhe këna bo qatë pagesë, ta shina me qire. Edhe në orën komunë këna kërku më taku me ty, pakin zonë, më taku me atë burën atë. A i tha që doni me prit, a i sigurimi tha pretni. Jo, jo, ose ma vonë, ose po ta një shkumë më zgabusha është drejturi, a i. Edhe valoj morë, Marke, se me dëtesha djetra kështë ula, sa shpezhujtum, tha i mërë burë, tha s'ko problem, qek i olin që shështë. Tha bani dokumentat gacëm, edhe si delë, se në komun i këshyrëm që janë regull krejt na mundu me bodi shka për tuk e do shta me kërku biteje që kur vjen aj legja qysh vjen se vjen a hido sene shumë që janë a ket një në linje kena në senior një në kena me qire kena mor pun të dërkun i kam fakturat ofër 90 mjere kumble material. Qysh i këmë hupën e porët, i këmë hupë porët se unë e këmë godit me material të unën, se i kena punëtur të dhe në teren që punëna, me material të unën, edhe tash nga qdo dit jena të shku të pushtë. Për thamë... Të vahollën. Familjarës më fatë kërkoj folë, për thamë, hajde, a dëni me këshyrë, këmë shku?
kësisoj, në kem të lashe të lojleshme, kem nevojat të lojleshme, nevojat edhe mundësit i kem në shpërputje. Mirë po, ma nevoje mola se njerës me pas punë me hinë punë nuk ka. Kjo është nevoja kryesore. Edhe çdo investitor që investon, edhe që elë venet punës, është mas e mirë pritur. One, që ka mëjmë të thonë, po po flasë në parim, jo individualisht. Jo individualisht, nuk mëjmë i thonë individualisht se është qështje procedurale, ku të qëtë procedura aty dhe tjertë nuk e di. Por na jem të interesun me investu në zonën e lirë ekonomike që është... Kujo ka ndonë miliarderit, bunja minit aty. Po mirë që është aty. Po. Mirë që është aty. Me mujtë krejt qytetarët e Mitrovicës i baj me firma dhe i bajt posë. Po. Se pejt posë nërit nuk ka damë. E mon vetën, e mon familjen e vetë, i pagun shtetit tokë sa punësa njerës. Te kemi të qartë, këto nuk ka të keqe. Po, aty kena me investu në infrastrukturë se nuk është balë. Nuk mi afton, vishmi thot, biznisit shko që atje, po biznisit do të mja do infrastrukturën rrugët, ndreqimin, ujnë, sigurin, edhe me të ardhë me investu njështë. Aty ka me pas disa parcelat lira, kur qelet procedura, gjithmonë po flasën procedurë me leqë, unë t'inkurajoj edhe t'ftoj për me apliku. Po. Plëtsohën kushtet, po të siguraj që e merë. Plëtsohën kushtet që e merë. Edhe jo ty, po se qelet i thujmë faleminderit që e ardhë edhe ke investu në Mitrovicë. Kështë është, se cilit, a nëse dikush, unë e sigur të jam që jo, por nëse dikush ban pengesa, kur dikush e fitën një drejt ligjore, unë e japi përgjësi. Na, çdo investitorit që vjen, vendorë se jashtëm, po gjithmonë po flasë, kur është një interes, në dobi, të komunitetin, edhe kur plëcuën kushtet ligjore. Prandaj, kur të hopet procedura, vjen konkurën, i qëtë letrat, i plëcuën letrat, musë lëgë, gjedi kanë që dhe me i mush letrat dhe me i plëcu letrat, në përtej banë verë. Ka spegu shumë mirë drejtore. Po, edhe ecën në këtë proces. Se po të ramë jënë përbolo me kërkes absurde. Protest, për çka? Së po më lejoni në tokë të komunës me ndërtu do dugoj për me bu biznis. Ju më rështë të zbohat. Të kërkoj folje. Zonë e lirë ekonomike është e dedikume për qatë punë, po menoj që me ty jemi okej, te kur të vjen koha vitin e ardhshëm, jenë komunikim me drejtorin, po shumë jenë më kazë. Jenë komunikim me drejtorin, plëtsoj kushtet ligjore, apliko, ki mu të rejtu mënyrën ma korrekte më në analizit. Jam qartë. Falemderit shumë ty. Po, të lutem. Po. Kryetar, harrova më herët me thonë tash për ta shpëtu pak situatën që në gjendemi, disha të përës, a komën si të kemi më shpeshta kontakte me drejtorate, me pëmëndaj urbanizmet e të që t'jemi kontakt nga banorët e... Që ta kam të kemë qarë, ajo është i autorizumë edhe i obligumë. Shimi. I obligumë prej me e më mërë me qëtë punë, po edhe në personalisht të më mërë. O tim është time rëndësishme. A më bënë halal veç të mojë rënën, veç sot mojë, më falë. Shumë falë, lo jam. Po di, se je shumë konkret. Po, e japi për pasi kësoj. Këtër në përmë dhe shumë. Në zë punë të qonë, arrita me vonesë po kryesisht e kapat kërkesën e ju që e drejton të qytetarë për leje në ndërtimit. Falë në kytëm. Arrita me vonesë dhe kapat...
Arita me vones dhe kapa kryesisht kërkesën e juaj që drejtoni drejt qytetarëve për marrjen e leje ndërtimit për secilin objekt që dëshiron me ndërtu, parimisht varësisht nga interesi publik i përgjithshëm atij objekti. Prandaj mora një gjysmë përgjigje nga parafolsi sepse kërkesa jam është pak a shumë e njëjtë me to. Unë jam Fatime Sahiti, jam specializuar te psikologjisë klinike. Në vitin 2020 në qytetin e Mitrovicës kam pru përvojën tam 12 vjeçare që e bart nga qyteti Prishtinës dhe kam themelu për herë të parë një klinik psikologjike të licencuar për shërbimin e ofrimeve për fëmijë me çrregullime në zhvillim, autizmin specifikisht. Nga viti 2020 e deri më tani, në këtë ditë, sepse na realisht termin e kemi hala më shumë, kam të diagnostifikuar një numër prej 134 fëmijë me autizëm. E kuptoj që ne gjithë nuk jemi ekspert të njohim terminologjinë mjekësore, po jam e obliguar të flasë ty drejtom atyre. Autizmi si rregullim është mjaft kompleks dhe shërbimi autizmit është kogja e kushtushum, është diçka cilën prindi përballet gjithë jetën, kosto e jashtëzakonshme. Klinika cilën e udhëheqion që nga 2020 vazhdimisht ka ofruar mbështetje për prindrit vetushqyes, për ata cilën kanë humbur njërin prind, edhe për të gjitha rastet që kanë qenë me asistencë sociale. Duke qenë se kemi edhe drejtoreshën për arsim, e njoftoj që nga libri i fundit që është botu për fëmijët me nevoja të veçanta, unë fala si kam dhuruar 60 kopje libri për me mbështet nevojat e veçanta arsimore. Gjithashtu në mënyrë të vazhdueshme janë dhënë vlerësime për fëmijët dhe konsulta falas për të gjithë fëmijët dhe prindrit që kanë kërkuar në qytetin e Mitrovicës këtë lloj shërbimi. Ju njoftoj që unë deri para vitit 2020 të njëjtën punë kam kryer në qytetin e Prishtinës dhe të gjithë fëmijët e Mitrovicës, Vushtresës dhe Skënderajt janë trajtu pikrisht premje po në qytetin e Prishtinës. Prandaj ndërtimi i një qendre që ofron shërbime multidisiplinare për fëmijët me çrregullime në zhvillim e potencoj autizëm specifikisht ka qenë besoj pajtoni mos i mirë se ardhur. Pra një interes publik për krejt neve. Pa dash me hi në çështje të tjera ekonomike si tatim paguese, si një gruan biznes që kam 10 psikologë të tjera punësuese si dikush i cili ka ofruar orë mbështetëse praktike për të gjithë fakultetin e edukimit e tjera tjera. Unë kam një parcel tokës në fshatin Rik, ofër QTO-s, dhe kam bërë një plan për me ndërtu një qendër funksionale për fëmijët me autizëm. Tash, nga nuk jam njohse çështjeve të urbanizmit, po një zyrtarë të zyres urbanizmit njoftojnë që parcela jam përkon pikrisht me një zonë banimi. Ndërtimi që le nuk ka me bo është një përdhesë dhe një katë. Jo e keni parasysh, do më thonë kanë ndërtu dikon 12 dhoma, sepse terapia është individuale. Po kjo, si pas informatas, po nuk është në përputhje me ligjin. Unë nuk jam dikosh i cili i bëjt qështjet jo ligjore. Pra naj që nga momenti kur kom të melu një klinike, kam të licencu në atë klinikë dhe një dhe respektoj formën ligjore. Pra naj jam këtu me kërku nëse kemi me marë një support nga komuna dhe nga personat përgjegjës me modifiku dhe me mbështet me që për para si proces. Kjo para se gjithash është çështje humane, sigurisht, dhe është interes që në qytetin e Mitrovicës me pas një qendër specializuar që i ofron të shërbime. Përderi shumë, por apërëzoj për punën, për një kategori jashtë zakonisht ndishme, edhe ju dini ma mirë, po asojam një informacion këtë trend është të rrit, po. Fatkecësht. Ne në një zate kemi. Fatkecësht edhe soj puneve që dhëtë me thonë, runa zotë mos mu përbol me këtë punë. Ata që si kanë po, as kanë pos kontakt, e morën ma letë poshtë për prind, e për ata që punën me ta është qështje shumë komplekse, edhe shumë e fështirë. Edhe qështja tjetër, vlerësoj shumë që ti do në me budi shka që ka me leqë. Po, ligjet e në bërë për me vendosë rrën e regullë dhe standartë, po jo ligjet me mbyllë të nga dyrët. Nuk është ligji për me thojë, jo s'ban kjo, s'ban kjo, s'ban kjo, s'ban kjo. Jemi në proces të hartave zonale, edhe jam shumë bindën, nuk flasë me kompetencë profesionale këtë fushë, se nuk jam urbanista, nuk jam inxinjer, po jemi në proces të hartave zonale, dhe po e lësë, pasi që drejtori urbanizmit nuk është drejtori katastrit dhe ju tjertë me majtë evidencë për këtë punë, që në kodrët zonave të hartave zonale me u trajtu dhe me u inkorporu kjo kërkesë. Pse dhe thotë kryuhet baza legale që kërkesa e juaj mu trajtu ligjëresht. Dhe ti mu pajis me lejet e ndërtimit. Faleminderit shumë,
Atëhere, po shkojna... Hajde, hajde. Hajde, ja po ty. A, unë e quna Hakif Musliv pe i fshatit Qishtmall. Na rrugën e kena kret, ta shtru me në asfalt e kret, në vegën bërë. Për të vite e konë e në qitë për e konë. A ke pos, që shpejthojnë, kësi bre policë të kësurë. Sko kërkën. Im shkuen të gjaminja, ka shdizhna me djallë, kër për sha, dy copa. Tap, tap. Ku për në brekym komun, tha për nën, e, në komun, për nëjka, i kishit veç para shpizt vet. E une, hadek qëre, kur ti qajt mi në shkoll, duhet me i përcil, pse e kom qështu gjatën, aty, në kohës ka krejt, vjen kjerit fshin. Kur e kanë shtru që atë rrug, të ferizojt, i kum vetën e qështu qështu, tha ju, tha na jena, tha veç me shtru e rafsh. Për me shtru këto, tha duhet me shku në komun. U konë djali jem dy herë në komun, i kanë thonë, haqko mas një jove dalim na i qesëm. U shku apet, haq mas një jove, s'ka kërkon. As nuk pinën që me kërkan, as hisk, as kërkon, e qysh a në komun ka përnue, për vete i ka qitë, qysh ka mujtaj me bobalë, që s'kisha mujtaj shtë kërë. Kisha thonë shtreja dhe këtina, për e ka kryi që atë punë, që ata veqë ata tash. Më falë, në qëfë se ko, ja. Mi pagu e dikan, ur nën, së ne këmë menu, thash, këmë i morë betan, këmë i shtru, e nuk e lo pa i regullu. Ja, falëndej shumë, në që që si më komëre, që që më konë edhe shkoj shpeshe, edhe mirë që shkoj, se kam edhe familjarë plak, edhe shukë edhe miqë, po, për, jo, për te kësoj, shiko, është kërkesa jote shumë e drejtë. Ajnë komunu habitë. Ajnë komunu... Në regull jemë. Ja, në regull jemë, po situata është kjo. Që kërkesa jote është e drejtë. Nuk, shiko, me bomi pyrë, këta që kanë kjerë, këta tonë thujnë më s'naj qëtë. Tonë thujnë më s'naj qëtë. Po, këta që kanë fëmi, edhe kujdesen për fëmi, edhe për edin rrezikun për kësaj pune, ta i kërkur. Kemi vendosë në disa pjesë qytetit, unë po të premtoj që kena me ardhë në qeq, edhe kena me e trajtu këtë punë. Ja. Sko fare dilem në atë punë se unë e di rrugë të eksiqet mirë, di cëllat janë kocka, cëllat janë asfalt, e di ka ko për dhe shtrim, ka sko, kështu që aty ku e vlerësojnë ekspert e sigurisë, se jo bashkë edhe më së shika. Ja, unë nuk jam irëtore asoj, na që unë po e vlerësoj, po kam nevoj po më teket e qesë. Janë ekspert e sigurisë, që janë ekspert asoj fushë, letë vinë, letë e bojnë projektin, letë i qesin, mjetët janë done, i ka mjetët, ka pare, se mus me posë tam s'ka, për të vitin e artëshumë, po për vitin 2023 kjo punë ka mundë si më kry. Fërndi shumë për kërkesën, po shkojmë me rohë, ja po shkojmë i kënenaj, po të lutëm ti, edhe falimderit shumë për, ja, jo vallohin se këmarru, po shkë, jo po shazotet, bile dëmenajt me ty, dëmenajt me ty pak ma vanë, me bo lofë e pak ma gatë. Këtërën pak katërën, pak ma zërë, duhet një mi ma. Shpetë, së tashtë. Po shëndetje, kretarë. Jem Sadik Sylla, i fshatit Qishit Vogël. Sporit deshra, mi përshëndet stafin e bujësis, po nëjësit që premtoj koha këtu. Faleminderit për ty në shumë. Jem ka boj një punë shumë të mrekullueshme, jem ka qenë një proces për para. Jem ka i përcjellim faqe zyrtare që e kësë raste, ka ju ndihmoj infermerve, bojgjve, me disa makineri. Faleminderit shumë. Soj për këtë zyres bujësis e kërëve.
kom një kërkes të te. Kom të një fotografi, nëse më lejen, më të apru ofër me pa. Vetëm 2 sekunde. Kam qenë të tulli, si tulli shuj, ma shumë parë në ndryshë. Kam qenë të kjo, kam bërë kërkes, qas që mu ka ankue, po të thëmë shpirt nishtë, thash me shqit, diqka, me pru me aplesu bugjetin. Jem 200 metra rrugë. Jem konë dhe të drejtuar e triherë. Ka thonë qitë kërkjes, kom qitë kërkjes me fotografit rrugës. Herën e fundit, nuk di pëse u bo tush i padurushëm, qa që u konë agresiv, thash, që rezisht po thonë, nashtë e kumë lëllë që 15 vjetë, se drejtarët të ndruhen, kur pëndruhet po shteti. Tush i nuk u ndruhë, kur dhe me thonë. Qa që u bo agresiv, dhe se na hini drejtorin mes, po të thëmë drejten, pat me shku, ja, po të thëmë sinqeresht, pak me shku deri te me akjeshja. Hajde tha participa. Hajde tha participa. Unë jem një kry familjar i dy familje. Familja jemi ka në nëntar, cila nuk merë asë një cent për këti shteti. Asë rash social, asë pension invalidor, asë një nuk në punë. Me qka me participu? Plus e kom një familje të agjes, dy vajza tajgje, shemull, edhe për to po duhet më kujdes. Nuk i kam prind, as nuk i kam vlaznit. Po më duhet për dy familje më përkujdes, merem ka pak më bujtësi e blekëri. Me siguru një tërë ka fshot gojes, me qatë bujtësi e blekëri kam shkullu thmi, kanë kry edhe medicinin. Ka kry medicinin, është, të do me hamë në papun, tuk shalut shpirt nesh nuk po mu i hini së kak, një borë që të bjenë, në garantoj me jetë që kanë mi fyllë dhe që ta thmin që shkojnë në shkollë. Unë ka thonë, edhe ki drejë, edhe kam i qunë, edhe kam i qunë. Ishtë pavesh. Po, po, që të që kërru kanë në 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 Më du më njëne, po po du me të siguru dhe me të garantu. Një diçka, diçka në të kalumen, o kom pak ma e letë me bon aspektin ligjor, se e ke njës një rrugë e thuajt devjohës të, mo nëse su në projekt o problem. Po, po i kërkoj, s'po du me do me fort fjallë ma tash për matron, po i kërkoj drejtorit të infrastrukturës, se kërras nuk është për tushin, Tullin tash po du me thonë, po. Se tushin e ka menë për tjetër shka, po. Për Tullin nuk është se është intervenim emergent, po i kërkoj që me e vendos në budget edhe nëse në vitin e ardhëm nuk të kryhet, mos hajde me mlip në komunë se si jam kryetari komunës. A komunësi vish një rafshuës, vish me bot kalushme se po. Është e pa kalushme? Po, për si vjetë, ka mundësi me pëqu një rafshus edhe me bët kalushme edhe me qitë zolë. Vitin e arshëm ka mundësi me bo ose kocka ose asfalt. Qizbohet sa dhe. Ose kocka ose asfalt, mos hajde me mlim komunë se si jam. Nuk du me të marrë. Edhe për tushin, mos tjetë bërqë. Për tushin, nalë se penali këto se ma regjistë. Respekt. Shumë fardisën. Shumë respekt për drejtorin për Dika Drijun. Bedri Bajromi, një cilë jashtë drejtar shqysh me vite, me rrë. Absolut. Unë jem një përfituës i kësaj komune, kam përfitu një serë edhe një multikultivator për me punit një serë. Halo, ma shumë keni me marrë viteve tashme. Po, valojt, sigur. Kam knatësi... Veç që atje në fund fatmir, ma banalo. Jem në dëtyr, edhe jem të aqojnë të zhvillim ekonomik për para, shumë falimderoj, shumë falimderoj, shumë falimderoj, shumë falimderoj, Cili përdoni jëtë katërët e të atje?
Ti pore tani që shtu përshkojnë në meran. Hajde. Sa të falemdej shumë. Jo, të lutëm shumë respekt. Shumë respekt. Falemdej shumë. Quhem Mehmet Latifi, fshati i Lisis, përshëndetje. Kryetar që edhe sigurisht u marr mend se si fërtje në takue, në të nën kryetarim kone, të këta drejtorat im kone, e kem halin tonë, për halin që duhet me ndërmarr diçka. E di që jësë muni, se është e pjesës veriore. Mirë po, jem shumë zarë, jo në shpi, po jem shumë shpi. Bre, që sa vjetë, që 3 vjetë e tepi e jem të gjuhë dhe për ne e këtëri, kanë bo 40 hektarë spako. Mirë po e kanë gjuhë një ibrë, dikun për një se 30 metra e kanë shtu ibrë të nej. Për zdo shi që vjenive, për nahin mrena. Par vjetë nga ka bo maftë, kom të zdi sa shpi, edhe në tulli, edhe në aje aje, edhe në drejtorat e jo, edhe në që kom të nga i ka prish qak e më pasë në përshpia. Një shishe ujë kush nga e ka pru, as komuna, as kur gja. Para 3 vjetë e po flasë. As një shishe ujë sëda dhe, kës nga e kanë pru. E, tjetin gjatë ashtë edhe këtë pjesën tjetër të simnisës betenjerska ku gjinët. Ishtë betenjerska. Edhe ata jenë të gjuhë në simnisë. Për këto djetë ligji i lumeve që s'ka drejtë kërkosh me eja në rruë rrjedhen. E di që ti s'munësh, se është pjesë veriore, po ka këfare, ka ministrin, nështë e kemë një tërë shtetë, është një ministri, ose është dikush tjetër që duhet me ndërmarrë diçka. Kanë gjuhë që menë, thë e kanë shty shumë. Që është me e keqja, kanë qitë halda dhe ma shumë, të ashtë si të shtynë, veç në bërë duhet. Tjetës nga ka metë, jam në orë para komunës që të komplet që ato shpi, së është një shpi, po jam 10 shpi, minimumi. Qa me bo, tjetra, premtimet që jenë premtuan zgjedhje ato të nësë me realizohet në dionë, se s'ki bo gjetë te asë kërkosh komuna, mirë po, kur gjësë o bosë, bile mi tretarë për dhe thmi, se thmi a jënë mi disit rrugës të shkuë, mi disit asfaltit, u shemë, ja ka njësë si njësës në shtratë, u shemë komplet, dikun 7 metra është pe asfaltit, ta shë dhe asfaltit shumë shpetë ka me rënë tu, mundit nëjtë mi me rënë që aty edhe me shku të me kesja. Kur gjë s'ka, ndryshim për di që s'ka mundësi, po një tretarë, është e mosh me vrejnë një komunë me boj tretarë për që ka tënë, se së shumë lartë. Tjetra, këtë bërlogu i Seviza, që shmontojnë kjere, një të gjushë atë për të kërshë ku shemë që e kanë të e ke pa sigurisht, asë ka kush që e hinë asajde për jere, e lezin gjdo ditë, këtë s'ka kush që rënë shpia, të lezë, shtu më pej vore sërve, qësh duhë shtu, ndash kje, ndash sërve, qësh duhë shtu, njëjtë është, kejtë bërlogun të gjusë, kejtë të ullës, s'kanë fëmija ka po jesin. Që duhet me lëshu punën, më falë, duhet me lëshu punën për me orë me morë me fëmi me kërë, ose diçka se s'ka shonsë me shku kam. Mehmet ki drejtë në gjithë, tha, ta thonë të drejtë në kur i thash parë në kumë i shqetsu në lushtë, që po bëhatë. Më koni shqetsum adhe të ivri që avu bëhatë. Po mbi gjitha e më koni shqetsum për atë pjesën ku të bashko të ivri si të njica e tutje. Se rëziku atë domi madhë bëhatë aty. Edhe jem shumë i lumë të në që kësë e rrallë ka kalu pa ne pasojt mëllë. Na kemi do mjetë për vitin ashëm me trajtu shtratin e lumit të ivri dhe si të njica. Se unë njësë a nuk është definuar problemi. Do të thotë në kuadër të trajtimit këtyne 2-3 të lumeve, besoj që du të më adresu dhe kjo çështje. Tembeturinat, ju këmë thonë dhe vazhdimisht kam i thonë, është imazhi keq, jo i juve që ju pengon, se ju pengon, sa të vine, gjujne, kallën e krejt. Veç besoj që e këni po që diso harë këmë pastru. Edhe ka me kërku vazhdimisht me pastru. Se është i mazhi keq vjen brej prej Gjermanie, prej Austrije, prej Evropës. Si të hin në pjesën e teritorit ton pasyra është bërlogun. Shumë po më pengon. Edhe let jetë bre kosto për komunën e pagujna, se pagujna na me pare tonë, pagujna me pare t'juve, taksa paguzve.
po let mirë bot, me mujt me u vetëdisu, e me u eduku, e mos me gju, është puna më mirë. Po deri sa kjo të ndodhë, na kena me argju pare, po aty nuk ban me lot deponi të mbeturinëve që është po bërë. Edhe a besoni që i më shku për veç me po, as dy javë ditë nuk as gjatë prej momentit pastrimit, me u bo për afërsisht gjendja njëjtë. Punën e trotuarëve, deri ku na lejohet neve, se t'jeni të bindur që dëshira ekziston. Edhe në diçka po ju tham, në tallmen për çka do të qoftë. Le të harron dikush që komuna ka me kërkuar participim në bujqësi, në infrastruktura. Ja. An shkolla dikun, jo. Jo. Nuk ka, hajde un po të investoj ty 100.000 euro, mbledh një 10.000 euro, hiç asnjë. Participim s'ka. Kena me kry na, është punë e jonja. Se kjo punë mu nuk më pëlqen. Edhe po komplikohet, edhe po bëhet të lashe, shtu që këtë qështje kena me eliminu. Me de, Mehmet më falë, po ne morëm kërkesa tua, kemi me qenë komunikim, një që ka jam i sigurt, të shtretër të rëllumeve kena me intervenu. Të qështja e uzurpimit, sa është uzurpim, edhe hudhjes, kam i shkru letër zyrtare Ministrisë së Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor, që ata me intervenu në mbrojtjen e shtretër të lumeve se ato prunen të drejtorisë tujrave. Kryetar që ka vesh më nësia dhe një po, fjallë, që nuk dërmer diçka mena që ty në deve atë ma nësë jetë, që edhe ki fotografi në të parë, se duhet me ta prikurë po mërë pëse ja? Qa kanë gjuhë edhe qa janë veç i kanë ja, që pasë ja, të pëshimë? Ja pastrimin, ja pas pjesën e vetë aty te kablori, ish kablori. Ai ish kablori. Kam qenë edhe un fal, e hi kam. Fal, lutem. Je si kam qenë nuk e që me ta ke. Po alo kam qenë si me ta me kamion tash vetë me shtim me pak. Jo, vetë. Komo si ti s'kam. Jo, kjo është serioze se tu ta bllokon kompletimin në Sidnisë, ta më ke krep qytetin. Po, i ban, i qëto fotografi bojnë në na dhe i qojnë adret ministri dhe kërkujnë për ministrisë. Po, bre, je vre s'na kërim punë. Mehmet, falimderi shumë, kam e ngritë në tana venat. Jo, morëm shumë drejt, u kry, falimderi shumë, shumë falimderi për pjesëmone, për qështet që i ngritë. Jo, shumë respekt, shumë falimderi, shumë respekt, shumë falimderi, shumë respekt. Qoza, Fatmiri. Ju përshëndes kryetar, juve edhe drejtora. Spota me full heq, po e para full si në kësi që të fulli për pengesa në rrugë. Unë i këmë qitë kërkesat për 16 pengesa. Mëndë se është rrëth ka vjoj në zonësat me kalablak dhe më thonë, ka shkolla. Po e punë nuk o realizu. Ajë gjoli që e përmeni, pa emen edhe unë për thonë, pa emen i ka vendus dikosht që atje. Dysë po thëmë gjoli ose burri, po i ka vendus shumë gata ngat, është dalash, është i ka vendus pa kriter. I ka vendus në atë pjesën të përës dhe të më thonë për i rrugës gjamisë. Ato duhet mu hjek, mu korrigju. A ka bo mirë, ka bo se edhe sajtë e konë zonë sa bëllë për shazurit. Pa edhe na pak një qasë i pengesë një shtru s'ko gojle. Kërkesa këmë bo këgja shumë, dhe punë jenë krymë këqeqë. Katër rrugë jenë shtru asfalt, kanalizim në kam printu 700 metra, asë njës në ka realizu. Bërsh në keni për 2022 të gjitha. Se e dini fjallë të akumëdhëm për 2022-ën nuk këmë të kërku kërgjë. Vetëm ato që e ke premtu të në plan programin të në dreqen i këmë kërku e 123 drita që jenë bësh ata banderat në astuba që ju thujna nuk u realizu asë të një. Këpë zemë, jenë ka ndonja 50.000 euro për 2022-ën nuk u realizu asë të një. Që të kopëzimi është anon, është një veteran i luftës, ka qenë me pengesa në kom, u bo për acen që tri o dhe këmë kërku, veç me një bager me ja rafshu se nuk hen, me një kërën qëfë se së është gjipa tjesë më ishkër. Këmë kërku edhe ndryqim, ndryqim o qëlla shtylla,
është një mahal të Ibrahimovit në shekullin e 21 me dy tela. Me dy tela thjesht të një herë trepça që i ka dhënë falë. Kena shku në kec, është personi këtu, nuk intervenojnë, bili pak patu mu ka thafyt me ata të kecit aty. Dhe më thonë nuk intervenojnë, e di që së është punë e ajo është kompani private, po nuk e di që me bo me ta, me është arrit banderat në keshin eves, nuk është në regull ajo. Është edhe mbyllja e grupave. Ju kisha lutë 16 grupa në asfalt i ka qenë ujqilësi. Ujqilësi është kompani regionale e Junja, nuk është e Shkijeve. Sa herdën kujt i tekët atë vjene që të një kërkes vjene që lë grupin e lenë pa asfalt. Që tash është rrezik edhe asfalt i kretë mu prish se ka roshi shumë. Që ka mundësi mu intervenu, është mirë mu intervenu. Tjetra, pengesa në rrugë, AMF-ja. AMF-ja me një vendim të kuvendit komunal. 2018 është ndru në QMF. Im kom të drejtori, unë ka thonë më dëkët, nga Prishtina duhet me morë një leje ose zdohet. Veç ata e lëshojnë këtë leje. Unë e di që një vendim të kuvendit komunal nuk ma mërmenja asë Prishtina. Po në qëfë se s'ka ku shëjet, s'kom qa me bo. Pa es dikosh, a jes regulluhet kur. Te AMF-ja, apet për nalëna, një karikë stomatologjike ka orë 2 mujtë ditë para se më, në kohë fëshatës, para se më orë të kryetarë. Tek që tash ja ka njësë mu rinëvu aja. Për 5.000 evre, sincerisht me këndit isha doli, kësha mlidh në për fshatë, se këshi që është i madhë, për 5.000 evre bilis këshu më pritë 14 mujtë. Se nuk është po orë e mu dhe 5.000 evre kryetarë. Eki ju s'ka falimderit që keni pru e këna bo bërlëk se na këshi që jemë qasi gjensh që edhe me na bo mirë pak i këthejna me të keqë. Po nuk është problema, e ndu edhe në të usenë e gjithë, shumë u vjen keqë që s'kum pos rast edhe me ragu, edhe pse kum lyp takim me ty, valionin nështë e kum ludh, për nështë e kum ludh, edhe i mu më ka ludh, të qkruve, të bo beje, shkëje, u këthyje, erë takimi, po nuk është problem, është e 5-6 jo kryta. Së ta lofojnë, unë e gjithë ja lofojnë ati valionit, ju ty. Edhe... Falim... Kur vjen, rani fleti. Për bortin e nëzonsav, sinqeresht, jeni hinë se vo, ku shukoni një atësiaturi, ku shikale ju ato, falim dirit shumë. Dikun për njëse 3-4 km, bo e nëzonsav prejnë ma hollës të ati i personit, që po fletë ato. Edhe për grantën bujqësis, faleminderit edhe komunës, edhe kryetarit, edhe drejtorit, për gjithë shka, kur njët ma shumë kësi që grantën për bujqësit nuk ka marë. Për 8 vite ta gëmë batirit, kërejt një mledhë, kjo i ka dhonë për herë. Qa jetë, kryetarë kemë punë me kanalizim shumë, është fjalla në nërmje lagjeve. Që keni mundësi, dikon janë 2.5 km kanalizim. Dikon 1.300 metra janë kubzim. Dikon 130 drita janë së njëtë këshqë si me ndryqim, për nuk e ka ndryqim në këshqë, e ka veç arterit kryesore. Tani, te aj person, që ka mundësi emergjenca, letë intervenën, nesra, mas nesra, nuk përmëj me shku, me morë dhe me që personin gjdo jo, me bo një rengës, se ajo është tash i paleveqëm. Ja kanë zgodë diçka komën, kanë bo diçka nashë, që ati kanë shtuash diçka, që komën si është veteran, tulli e ndje, nuk përthëm në ndjëshëm, që komën si në 500 euro ajo kryhet. Falim dherit, nuk spota mu inkuadru heq, po aj folit diçka e më gjithu ati personit komunës, nuk kam qef ashtu. Ajo ka bo mirë, me kërmujt, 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 me kërmujt. Kështë mundet me kry punë mirë, është i mërse ardhën, edhe është për mu vlerësu. Po, ne dim që krejt punë shkryen, të njëtën kohë dhe të njëtën moment, po, falim dherit shumë se je shumë i angazhum për me i realizu interesat e punëve publike në interes publiku dhe qytetarëve të këqijit cëlti i përfaqëson. Për pengesa, do në thotë ne vitin në ashëm kësme të pizot i vendosëm. Po prape thash, pengesat vendosëm një profesionale dhe ashtu që shëvlerësojnë ekspert. Te ndryqimi, kemi kontrat, kemi me vazhdu me zgjerimin e ndryqimit publik,
të qeshtja e kanalizimit kemi mi trajtu, të qeshtja e regullimit të asoj rrugës, jove në ashme ose nesër, për një qitim kontrat, se njërë është nevoj, jo njërë është nevoj, i reja, njërë është nevoj, që kem kontrat, po e tham nesër ose jove në ashme shkon. Edhe ja rafshon, edhe ja qëtëzollin, që mi ja bo mundësin. Vitin ardhshëm, ja ndrysh rrugën. E, unë për e di që po thamë, me ma lip rrugën që tashti 5 km, thamë balaj nevojshme është po pretëm. Për jo pretëm, se nuk kam mundësi. Qef kam po balaj, nuk i thamë kërkujna, që ka me pas rrugë prioritet para rrugës Ali Zenile dhe Lani Moni. Pse? Po flasë për 700 familje, edhe po flasë për ma pak. Unë me muqë se cilët i bajzgjidje. Po, janë prioritetet që janë vendosne. Shtu që Fatmeri ke pru edhe me ko, edhe në proces bugjetor, edhe ke ngritë gjithmon, edhe vazhdimisht, edhe tjertë këqicit, edhe tjertë banore, tjerat strukturat gjithë, kështu që i kemë qartë, edhe mendoj që disa punjen kry, i përmend, disa janë proces, edhe besoj që kena me adresu me radhë. Po të lutem. Kryetari harroj, po sigurisht ditën kur të kene takimin, kjo ka me shpallus kërkesat e banorëve të tonë. Unë jam Halil Berisha, jam banor i fshatit Këqiq. Unë jetoj në lagjën Hysenaj, ku lagja Hysenaj dikoni në mbron ofër 150 shtëpit banuara. E ti Berisha të Hysen, pa? Po. është një spëdi si të quj këto, si dëshire e jemja, po edhe si ajo mund tjetë edhe në dobit komunës e Mitrovicës, ma shumë. Logja Hysenaj, Plonaj, Fejzaj, sakt nuk e di numrin veç afërsisht, ofër 150 në zonca, i vijojnë mësimet në shkollën e Smrekonicës edhe të Dobërlugës, ku dhjetë lokaliteti Këqiqit që ajo i frekuitojnë 4 shkolla e vazhdojnë mësimin. Shupkovc, në Këqiq, në Smrekonic, edhe tash po i thojnë shkolla e Dobërlugës, me qenë se është në teritor të... A kish pas mundësi, me që transporti tash veç ka fillu, veç ajo nasi qytetar nuk mundu me realizuat. Ajo në qofë se realizuat, ju si komun mundu me kryat pun, na jo. Du të trebëj një rast. Një fmi i lojës son ka qenë me pak faqef me vënes. Edhe kore qojnë me registru fmi unë në shkollë së Mërkonicës nuk ja pranojnë. Jo se të je banori Këqiqit, po në qa që jemë, kretë që të kemë kry shkollën. Edhe nuk ja morë në detyru me prunë në shkollë të Këqiqit. Qka është edhe një tjetë shumë karakteristike kretare. Unë si banori jasoj pjesës, e kom shumë ofër ombëllon të në Smrekonicës, për shkojt kërkoj një shërbim aty. A ta më thuj, jo, se ti je Këqiqit. Dhe më thonë, kur na ju vyjmë atyne, ata ne na marrin, por na kur kemë nevoj për ta, ata ne nuk na pranojnë. Që kjo është veç... Unë e kam qartë, po se tash si dhe mos në këtë kohë, ku fatë këtë qeshtë numërin zonë, sa po vjetu zvoglu, disa shkolla kanë probleme plësimin e numrit tyne, si s'ka në zonë sa njëzë dhe ju rezikohen venet e punës e kontratat e punës. Këtë vetë u desh me punu jash zakonisht shumë që Mitrovicës mos më në shkurtu venet e punës se ka e në reziku dikon një nështëta 144 mësim dhansë mi pas ma pak. Nuk ka ndodhë kjo, po do të bisedojmë, a nëse ka nevoj transport edhe në atë pjesë, në imë shumë gacim me organizuar me pagu. Imë shumë gacim, jemi të gatshëm me ullë me bisedu me komunën e Voshtres dhe me adresu këtë problem. Jemi të gatshëm me ullë me komunën e Voshtres edhe me adresu këtë problem, që në zonësat e komunës Mitrovicës janë teritorët komunës Mitrovicës me u shkollu në shkollat e komunës e Mitrovicës. Se e di këtë geografikisht, atë është, së më në donë të bashkë me, si kur djathin me thikë,
si tu është Mitrovica që të voshtreja, ta Smrkovnice, në voshtreja Mitrovic, me morë, nështë ta se di, geografikisht ka i bjen, ka i bjen nga nga, ka me ngritë këtë qështë edhe me, me kryetarin e komunës se, se voshtres. Po shkujna me, me rodhë, qozë, mirë ta kumbo, qozë, ku të kumbo hise? Hani, ja mirë, s'ka problem. Për shëndetje për gjithë zotin kryetarin dhe për juve, unë e mas pari do shta me paracit një propozim për një familjës dëshmorit, Maljusha Metit, familja ti nga thomi paracit një propozim për asulturën komunale, në që ose ka mundësi një rrugë, institucionja për shkolla, dikuj një avnuhem në ti dëshmori, pa ka shumë kryetar për edrin për kërë e konfjallin, që ose është mundësia që të propozim e konfjallës për familjës një kërkes jenë të pregadit, dhe ja familja shpeti ka mikru edhe një komunën tonë. Tash kisha me të abonë i pyti si përfajsu si lagjes rësull, i një uftë një me atë problemë të asve rrugë, a është më tjerë ditë në vitin a shumë apo jo? Qo është kisha posë qef me thë po, nuk u dhe me thë po, e di rastin, e di gjendjen, e di kontributin, e di gjitha, te dhe që i di, po situata është që nëse kryot hapsira që është, se këmë harru. Po në qitë moment nuk guxojmë edhe fjallën. Se fjalla publike ka prish. Ma mirë është mëse thuj ato kërësi e sigur, nuk është e pa mundër, se tash realisht kemi pas një të kalim planet hyrave, kemi grumbullu pak ma shumë të hyra, e shok kur vje punat e rishpërndarja tyre që paracitet mundësia e di se këna bisedu diso herë dhe e di nevojnë. E di nevojnë. Faleminderit qoftë shumë. Mirë dita, mirë mbrëma, sekretar edhe stafi, gjithë i përshëndetit, gjithë stafin komunës. Unë jam shatar i këqicit madhë, qohë me qërbësire, ish punëtor i arsimit, edhe i sigurimit kombinatit Treqa. Kisha pas dëshirë shokretar, që të këdhe më parë kretari i fshatit, Fatveri, i la gjysë dhe pytje dhe qashtje të latë nuk i ka kërkuet sa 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 herë, pikës pare është të përshemën abolion të ajune e fshatit të bëhet qendër familjare, u përptuhe ajo së është kërkun të realizuhe. Të vjenë mjekë më përgjithshëm, e jo, një muj, dy muj, tre muj, edhe shkojnë mjeku dhe dhe vinë si ku praktikanta, edhe shkojnë. Të qelit të bëhet qendra familjare, të qelit hapër të sektori laboratoris, dentisi, të vinë mjekët e gjitha profileve të kontrolojnë në fshatë. Tjetra është të rrugët e fshatit, që tha dhe Fatmiri, dhe dikun jenë dëmtue. Rjeti elektrik, shtyllat e betonit dhe të rritë gjamije jenë vu, për gjamije natë jenë metë qyshën në para 70 vjetë, që jenë metë shtyllat e drunit, me 3 tela, 4 tela. Kanosit rëziku, si që përshë dënë ditë, kanosit rëziku. Edhe e treta, këtë drejtoresh e këtu, po të qeve në prezent drejtoresh edhe ju me cek, se shkolla e jone është njerim vetëm me një këtë shëptor, kërër që thujnë për shëptor, umet shkolla. Drejtoresha si drejtoresh e kryen edhe shumë punë për kryen fizike. Pasërën oborën, pasërën në shumë njete i këmë pohën me sëtë, mi e këmë pohën drejtoreshen, ka marë kazmen, leopatën edhe ka pasruhe objektin o borën drejtoresha. Jumë ka orë mjerim, jumë ka diqysh në jumë që ditë. Ju kësha lutë drejtoresht arsimit që të merë masa edhe të bjenë në shëptora për dë që në cënë punën drejtoreshë. Si qarkullimi i nëzancave, i falimendiri që i këni bërë të mëshme
Ne keni pu transportin zonët me bajt. Po është një minus i madh. Se zonët parashkollor nuk mi bon. I bon pejt përës dhe këtjene në 4-5, 6-7-8 nuk i bon. Qëkua shkoku nuk e di. Unë i këm dy, këm paradite, një këm njërët djallit, dytë jenë djallit i cili kanë rrujet para 90 mujve, i e këm jetima, janë shkollë. Para shkollorët, vajzën më duhet komu në pej, lagje shëshëllëve, e në shkollë për duhet mi pru vajzën. Mi marë edhe mi pru shkollë. Që kështë e kësha lutë, që të këmërë një masa që ato, të e regullojnë në vërshemë të mirë, kur qitet një, kur vjen vendimi për komendi komunal, për transportin e nëzonësave, të letë jetë përgjësi. E jo, një kërë orë një faza parë, për shumë dhe dhonë, për qita. Aja është absolutë. Më ka orë shumë rënë, mi ka qitë nëzonësën, ma ka qitë pej këmbi, ma ka qitë nëzonësën. Por zëti më nga qësive që s'kisha zi, më ka po që më ka më tonë këjtë tokë. Kërë orë nëzonësën të qajtë në shpi. Ju kisha lutë, mërë një masa shakë kretarë. Fajhe për djallin, po janë procese, janë që s'janë dorën tonë, s'kem që me bodë drona, po fillojmë kështo, se unë gretë kja, shika, unë për vetë e fartë, nuk e kam shqetësim, mirë është, a është që më fë, a është a më fë, a është që kë më fë, a është më nësi që ka ofranë, substanca, edhe është tepër me rëndësi me ofru shërbime për ata qytetarë. Në kena punësu qëta shtaf mjaftu shumë. Komunën e Mitrovicës nuk ka njëri me diplomë të mjekut doktorët që është papunë. E kumë premtu që gjithë mjekët e diplomum mjekësist përgjeshme në komunën e Mitrovicës kanë me konë punë edhe kena shtit gjithë. Nuk ka asë një që është papunë. Stomatologjia ka me u funksionalizu. Fillim t'janarit fillon me punu stomatologjia. Rukët e bisedun, besonin zote që gjithë kryetarët e fshoqë... Una? Ja, shiko, ato që e lipe ti, ton mjekët, me pos ato edhe ortoped, edhe kirurg, edhe krejt, bacibici. Qef kisha pos, po i hip një pak. Ma i kemi, i kemi kohëtën cilët kanë kryve që atërë. Po jo bre jo, se e di që se kene. Po edhe, unë të thamë ato që është e mundur, se s'lejun edhe dë standarde, nga mund. Te puna e shkollës, mirë është njës me punu dhe punë tjera, po mas mirë të është me punu punën e vetë mas mirë të. Punën e vetë si të punën mas mirë të, orë si të punë e punën temë sekretari komunës, tybe më bo drejtarë nuk është fartë mirë. Këta drejtuarë dhëmi kry punat e veta. Se atëre, jo, ja baj pytim pëse janë. Nëse unë mërna me punë të tyne, une publikisht ja baj pytim pëse një jo. Këtë që jemi okej, edhe për pjesën e investimeve në infrastrukturë, rrymen, kanalizimin, këtu pengesat në rrugë, i bisedu më dhe maherët edhe njëtën përgjigje kini ju, po edhe herë ty falimdhjet për nëzonësa, tash kuptam drejtë. Një nëzonës i klasës pori ka 7 vjetë. Edhe janë bi moshën 7 vjetë. Edhe mundën me nejtë ullën karrikë. Do fëmi që shkujnë parashkollorë, transportit ty në është pak më ndryshe. Transportit ty në pa për cjelës është i rezikshëm. Se edhe në automjetë e sëtë kërështinë dhëtë me posë karriken speciale që e lidhë. Ose dhëtë me posë dikush në prehën me mojtë, ose dhëtë me e posë karriken speciale. Për ndaj, në këtë drejtim nuk është punë kostoje. Se nëse e pagun një kostë pak matë më dhe pagun dhe një matë vogël. Po, në mirë kuptonit drejtë që thmin në mosha të caktura nuk më gëtëzojë me morë përgjithësi me i bordë me transport publik. Ata kërë kanë moshën që janë zëtë me hyllë vetë, me zbritë vetë,
me mojt vetë nulse, mi ndihmu më kujdes gjithsesi. Po para shkollor, mund me qenë fëmija 4 vjeçar. Pit, mund me qenë 3 vjet. Kështu që në këtë drejtim, lypo mirë kuptim, nuk ka punë kostoje, po është punë kujdesi dhe është punë... Jo, është punë standardi. Është punë standardi. Une falemderit shumë beq, edhe njerë falemderit, po shkoj me ratë të këto zojat se roba. Apo bacidan ty, ty së harën kërqysh. Faleminderit shumë, unë jam Sanije Musa, sekretare e organizatës veteranëve të luftës së QK-së Liga Mitrovicë, sot jam përfaqësues e shoqatave dalat nga lufta e QK-së. I nderuar kryetari i komunës së Mitrovicës, zotri Bedri Hamza, e nderuar kryesues e kuvendit komunal Mitrovicës, zonja Vesa Broja, të nderuar drejtar komunal Mitrovicës, të nderuar asamblejës të kuvendit komunal, të nderuara familjet e dëshmorëve, invalidë dhe veteranë të luftës së QK-së Liga Mitrovicë, të nderuar familjarë të pagjetërve e martirëve civil, të nderuar qytetarët e komunës së Mitrovicës, zotnja e zotri. Falënderojmë kryetarin e komunës së Mitrovicës, zotin Bedri Hamza, për bashkëpunimin që kemi pasur gjatë vitit 2022. Dhe për mbështjetën financiare nga komuna e Mitrovicës, njëkohësisht falënderojmë edhe Drejtorinë e Integrimeve Evropiane dhe Meqenjeve Sociale. Po ashtu, ne kemi nevojë që familjarët e kategorive të dalura nga lufta u QK-s të jenë prioritet në punësim e të mos jenë të anashkaluar nga komuna e Mitrovicës, sepse në mesin e tyre kemi shumë të diplomuar dhe ka nevojë për të mbështetur në punësimin e tyre e mos të jenë të anashkaluar. Ne shoqatat e dalura nga lufta u QK-s, degër në Mitrovicë jemi shumë me njës për mbështetjen, për bashkëpunim e për krajën tuaj. Që keni pasur gjatë vitit 2022, shpresojmë që bashkëpunimi të vazhdoj edhe me tutje në të armën. Ju faleminderit shumë. Zonja Musa Sanije, shumë faleminderit ty, shumë faleminderit shoqata dalën nga lufta. I vetëdijshëm, shumë i vetëdijshëm që për këtë kategori kursur të balë dhe kursë këna bo balë. I vetëdijshëm edhe për dobësitë që në kanë përcjellë në këtë drejtim. Po i sigurt edhe i vendosën që me bo maksimumin, me respektin maksimal derin për ullje. Derin për ullje. Mendoj që viti 2023 ka me qenë vit ku neve në kanë hapë mundësitë dhe horizontet me përkra dhe ma shumë. Inshallah, jo, rabbi. Edhe ma shumë. Inshallah. Se realisht i kuptoj drejt kërkesat, i kuptoj drejt shqetësimet, i kuptoj drejt shqetësimet edhe nevojat shumë reale. Jam shumë i njës që asë njëherë s'kini kërku kur farë beneficioni jashtë asojna qka është e barabart për tjerë edhe qka është mrena infrastrukturës ligjore edhe ligjit. Të jam shumë i njës, Dan, Jaron, jam ti, jenë, ranë, onë ty me të buë. Hajko, fëtjo, dhe. Ju ndërëj shumë kryetarin në kryetarin edhe drejtorat. Drejtorat ki dhe shumë janë të mirë, janë të punu me regullë, që jasë të mirë se të se po dhe që apë dhe në nëna. Të ludhëna, une që si huve, që reja së mu ka pagu vesë 500 euro, së mi kanë qitë, së ta kanë opozu, tha, kuvendi. Dhe një mjerë, sa, une vitin e ka ju me këm pas 1300, me qire, me rrëj, me këti këm pas, si huve ja. Jo mjetë bësh, 500 euro mjetë bësh. Edhe me shpenzime, ty mo rrëj, pa kom, a një këti, me qka ju. Në vështë 500 euro, që të mëndë zjetërën, orë njërë atët e lanë dhe i mazërit që a bojmë nuk e di, edhe një, ju kështë e lanë që mos me dhohë kërkesa hesh, në konë drejtura, që është duhet ka 100 euro me dhonë në vetë, o kërgjë e sotë. Ka 100 euro, mos me bo kërkesa hesh, kërka e që ka. Dan, bëci Dan, falimderis shumë, i e falimderis... Edhe një, kjo orë për shpi, në vroshen. Po për së ashtu shjo. Për shpijorë, po qyrës banë, që ajo mbetë sa kohë qyrës banë, danë, jaroni e më mire,
Urrëni. Që nuk t'i lojnë t'aporet. Po thua? Gëm t'i mu. Që t'i lojnë t'aporet, t'i vjen të jaroniët, t'a qetë një kafe. Jo, jo që mi lojnë dhe dy kafe për t'i jaroniët. Jo, që t'i lojnë poret, vjen t'i jaroniët. Jo, bre, jo, don, jo, bre, kërkesa jo të shumë e drejti nuk e ki këto për veti. Jo, bre, jo, që shiko, pelojmë këtë pjesën e bisedës shoqënore, jo, bisedës shoqënore, se unë kam respekt, jo, kam respekt tjerë zakonshëm për ty, për familjen tone, për kontributin e familjes tone, është kontribut tjerë zakonisht iq mu shumë edhe për mu vlerësu, po kërkesa e jutje është kërkesë që realizohet. Në më thonë, mas vitit 3, jo, për hirtë koreksis, dhe me datën, ja, shiko, veç të kemë qarë, dhe me datën 15, dhe me datën 15 nuk qilet bugjeti. Mas datës 15, une kërkoj për i drejtorat që me i kry procedurat, jo, në procedurë ligjore edhe mënyrë ligjore kjo punë kryet, falemderit shumë. Fëndesh, po, për ju e të lutëm. Përshëndetje, zotri kryetar Vedri Hanca, ju rejtë të gjithëve punë të mbarë, unë jam Floria Fazriu nga Mitrovica, banaj në rrugën Harumbejka në Tavnjek Mitrovic, jam e qëra brevdove jam, 90 ere pagu qërem, 4 antorinat familjes, vetë vujpin e smundje, e lepsia nështa e dini pak e shumë. Edhe deshta, mi e thonë, kom më apliku për shpin fraushër atje, jam përfituse, jam me i të dove jam asa neskënej, vetë jam e smut. Tash, unë se dulja pari për qëtuhit, unë dulja i lova sy se kam gjendjen mi. Faleminderit ty, në lagjen e Frashrit ku i ndërtu shtëpiat si bashkëpunim dhe bashkëfinancimi komunës me hetimat e Ballkanit të Katarit, shtëpiat kanë qenë dëme në mandatin e kaluar. Domethënë, përfituesit kanë qenë zgjedhur mandatin e kaluar. Ne kena kry punë tona, kena kry infrastrukturën, rrugën, rrymen, krejt ato që desh me i pagu, edhe ata i kanë pagu. Në këtë pjesën e shtëpive që kanë qenë financim i jetimave të Ballkanit, janë vendosë banorët. Urshu rryma janë gjitha. Këtë pjesën e shtëpive ku janë bashkë financim i komunës Mitrovicës me Katarin, janë ndome, janë përfitues pre mandatet kalumë. So, unë jam një informacion, e besë jam sak një informacion, janë edhe du shpia. Du shpia janë të pa ndome, pa përfitus. Nuk mune më ndo pa pos shpole publike. Dhëtë me kon shpole publike. Dhëtë me konkuru. Komisioni nuk është veç i komunës. Komisioni është edhe i donatorit i Katarit. Ka qenë komisioni komuna apo komuna në dyja? Po. A e ke shpina? Po, kja ka në shpina. Tu ka do shpina? Po. Që je përfitu se prit me shku me hi. Jo. Ata janë, jo, tash të informoj tjetërën. Se kjo ka kamelit. Jo, kjo ka kamelit. Jo, nëse je përfitu se kjo ka kamelit. Ata sot e këmë nënshkru mëni me po mjetet informimit edhe një marveshje bashkëpunimit me ta për mobilim të shpive. Kryhet mobilimi, shuot rrima, shkone heni, se në kry. Në më thonë, blogarete, dikon në mars ju jeni në shpijat e qeni përfitus. Kështu që këtë koka malet kjo, janë të imobilu, se për thamë të drejten, shpijat i kanë morë me qejtë sandurë, me gjitha senet. Sa të kryet mobilimi, të shuot rryma, shkoni hini. Ma banë halal se bol mirë të akumbo.
Ja, po, po. E tash, o kryta, hajde falimdesh. Ju përshëndesit gjithve, unë jam Xhemail Peci nga fshati Rahull. Na, zoti kryetar, kemë përfituar një rrugë shumë të mirë, edhe jena shumë mirë me rrugë. Na tonë e kena marë 3 km gjysë, e 1.9 km e kemi humbë. Jenë shkatruë kretë. Rruga Stantër Grahovë, deri të Dugoja, ku i thëmë na, i ka 1.900 metra, që i konë me bashkëfinansim me komunën. I kena pagu 45.353 euro për qatë rrugë që të gjithë bo. Ai miri që i kanë reqë rrugën, që i kanë reqë rrugën këtonë, nuk e ka këthy, e ka shfridzu atë rrugë për me bojt zhavurin, për me bojt asfalti, për me bojt tënë, edhe atë rrugë e ka shkatru kretë. Edhe tash, është rrezik që i munën me orë dhe të aksidenti. Tjetra që është, tjetra edhe ma keqë, në qatë rrugë, une me bashkëshatorë dollun e pastrujnë se na pa kanal zguzujnë me lajtë 1 minutë, që me jetë ujtë, se ujtë atë jetë gjithë. Edhe vjen kë me bagerë kërë fshinë rrugën, imshonë me kanal, me kretë, në gjunë edhe ka bo aty, shku me qelë, dje kur shkujmë, rafsh një 10 metra kub dhe në e ka qitë aty ku duhet me dollujt. Tjetëri problem në rruga, jem bu dy grupa. Ato dy grupa duhet me dëmbas me i boqare. Pse duhet me i boqare? Unë s'po të thamë që është aja shumë keqë është, që ka nevoj, po që të dy grupa duhet me pa qare heq me i kryu. Që kjana tonë anë që i lidhet komunës veçanit, pe i dydi kërë që vjen për zhosh, bëlletin edhe vjen Rahovë. Aty ka ushkue stomi kret, me asfalt me kret, ulshue diko një 30 cm. Ma orë natën diko, që tash për të kalzoj, se së është mirë me fujnë ato, po këta të ëndë janë të shfrizuat rrugë alternative për me dojnë në ton rrëdorit. Edhe po ka probleme, jenë rata me ato. Jenë rata për ato kjerët, ato jenë kjerët më dhe dhe kanë kaluhe. Ma orë një kjerë vogën me rata, aty ka një 100 metra të pushtë, që mundët më bohë dhëmë, me familje, me krejtë. Qato dy, edhe një është atje, edhe një është në rrugë, pej dhe të kërsh, ka i thëmë, na ka alëzë gjitë për pjetë, e që vjenë Rahovë, se na kena tri onë të kemi hymje, edhe tri onë të jënë të asfaltume. E aty të lip u bo një grë, një kalëshru e u metë stëmë tash. Tash të shko kërën tonë në dhe vendë zanë. Njëri që nuk dinë, ja banë gjitë, jenë të ilonë që zdi sa kjera të, të ilonë të shku hulja vodë, që të jenë të rrugës, kemë problemin transportin e nëzonsave, që e kemë transportin e nëzonsave, kryetar, ne e kena një rrugë, e kemë shumë një rrugë të rëzikshëm, edhe e në rrugë, gjithat rrugë për me shku në shkullë, se na ata poshtë nuk e kanë asë një nëzonë shkullë, na e kemë 30, jemë 70 shpi, 30 nëzonsa kemë. Edhe ne rrugë, veri atë rrugë, edhe qa është mas kërësuja në me të qatë. Do që e në konë të rëzikë me që sëllëmëshën, po të kalëzhej drejtë legje pa legjë i kebra hatuë, po jenë bo tash haloshu. Tash jenë mësuë se pe i bijen dhe aty pe i lëshojnë edhe ne kanë mungshë aty krejtë. Problemi tjetër kërëtore kemë dritat, i kemi në gjitë, ditën bojë dritë, notën nëllën. Bile, më falë se thani, unë e thashtu i kena tri drejtëresha drita. Thashe shola bëjnë dritë natës e ditër të nasë më dojnë. E që të e kemë, edhe që e kemë një problem rinia e sholës komplet. Pej urës silnicë, dhe këtë e natë e naltë, asë një teren sportiv nuk e ka për futbal të matë. Ja për një aktivitet tjetër. Na në Rahovë e kena një fush 17 me 12, që një këpilosë kushtet asë për në zonë sa të këllosës të parë dytë.
na kem nevoj rinia jon mune dhe të resha edhe ju edhe na e dim fort mirë, na kem një rini matë mirë rini se që kem na në kohë, tu na s'ko res, s'ko vras, s'ko gjon djat, na jem një shturt, si ngucu më kërkos, na ngucu kërkos. Edhe mës më nashku që da në shekërën në lëtë keqe. Me marë më mërë më aktivitetet sportive, më javu të familjes, me desh familjen. A je konë shërë, më të kene e mërë shumë? Dë mu ju konë shërë, së më ka morë menja me e tuve, ju me këmë shku në matë. Jo, falimderit shumë, po nuk jetë vekem. Që tu i komë në kërëtorë? Shumë falimderit, pra dy jetë vekem në Rahovë, vend shumë i bukur, shumë i mirë, shumë ofër qytetit, po mi fantastikë dhe shuqër zotit i kene bo punë të mirë. Kërkesat i ki ma shumë se të arsueshme dhe sidomos kjo pjesë e rrugës, kur vjen e juvja që me dorë këpush të minjera, stantërgu. Mos mu mirë bëhet e mos me koku i desë gjithë akull. Kretë ujtë drejtar pej kryu të më fëndë është të shkujt për tonë. Gjithë akull, unë e këmë, në më thonë, e di vetë. Ndaj, kena minajt gati, me mirë bëhetje, edhe me hopjet kanaleve, edhe kena me shtim projekt për me e trajtu këtë rrugën edhe ato grupat ku përthu të qidi sa kërë. Sa të dy grupa, ja, emergjitet, që ka në si dëfish? Do të me trajtu, po ato do të me bo një lejnë provizime, se tash në këtë kohë, kër është temperatura me nësë, me thonë shtronë në asfalt, është absurd. Po, pidi sa këtë cilat që përthu. Punën e qenëve nda cak, diku i duket, unë e kuptaj që mundet me u përdojnë që farë do forme, kjo punë, po është punë shumë serioze. Në kena ndo mjetë e për vitin ashëm, mu gjatë vitit ashëm, janë ndone 100 mija euro për trajtimin e qenëve nda cak. Një problem që kom e qenë e që ti për ngritë mirë. E por ata du të më trajtu në përputhje me ligjën e me konvenitat e me kajtë se pëduhet, mi ju përmbojt, edhe mirë është mi ju përmbojt, po problemi tjetër kom e qenë që nëse kë nuk trajtuhet në tërë teritorën e Kosovës, kom e qenë problem, na kena mi trajtu, na kena me shpenzu. So kena me mbrime po sukses, mund mbetet me po. Se na i morëm këta këtu, i trajtojmë përputhje me legislacionin fuqi, i vendosëm strahimore, po na i bin. Na vin për pjesës veriore, na vin për podujeve, na vin për voshtreje, na vin për skenderojt, nëse si trajton, e gjithë Kosovë kam e qenë problem, po na mi trajtu po. Se për zotën është problem serios. Edhe në Rahovë, edhe në Mitrovicë, edhe në Qeqë, edhe në gjithë konë. Qëtu, i ki veç grupe. Çdo ditë i sulmojnë fëmijë, i sulmojnë gratë, unë jam edhe për mbrojtjen e kafshëve gjithë ato sene, po kjo çështje ka me u trajtu, edhe çështjen e fushës sporteve, drejtoria e arsimit është këto, le të përgatitet, fillimisht me investu, me kry, me bë bukur, me bë mirë, me bë me standarde, e pastaj morë me përëru. Më thëmë se, ja, janë kërkesa, shikoni, se mbetëm tashma pak, po, valoj, njështë e tonë janë njështë mirë, qëtëtarët e tonë janë njështë mirë, kërkesat janë maset arsyshme, nuk përbolesh me kërkesat parësyshme, përbolesh me kërkesat nevojshme, shumë njërzore, shumë domozdoshme për jetën e njërzve edhe të komunitetit. Unë i morë aktual, besë që i kanë morë të, po, që në këmë të i kalu? Jo e transportin, po. Jo transportin që kërë kam shenune, po e kaljova. Transportin e nëzansve, 30 nëzans, shko një shkollë, so është e distonca. Kuj e vre mune me organizu? Ja, e, po, po. Ja, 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 ja. Jebre, ja, e organizu. Jebre, ja, e organizu. Shikot, ne kena organizu, që kena mësi me organizu dhe në Rahovë. Kena mundësi me organizu në Rahovë, nuk është kostër pa përbalushme. Shkollë në për aty. Po të lutë na. Jëmë Kadri Sulejmani për qishit vogël. Jëmë me bëjkë, mjena me bëjqësi. I punoj rrëth 30 hektarë tukë në frashër. Dhe me thonë që arro që kësë frashët. Po kemë problem në asarët, ka vërshime, kena problem për lumit sitnica që delë. Për bankina kena problem. Pena, dikon që 3-14 vite e kem këtë problem. Por gjdo vetë, ka 2 hektarë dhe 10 hektarë më dëmtohen për vërshime. A ko mundësi kjo më kry kje farë punë? Jo do dhe vena që nuk dojnë investime shumë. Unë e para një 4-5 vite këm lutë vetë, naftë më një pagu veç, bagirë më ma gjithë,
vetë me mshel. Unë e ja u kësha pagu natin, veç më së më nga u bo që ai dam. Edhe kem edhe një rrugë taj sadiku që i ke, ato kem kujshi. Që ato i kem edhe nanë, të nga qiqet jetë pështru me kocë, ka dhe më dhënë krejt rrugë të qiqit, edhe na kem që të një 200 metra rrugë. Ja, rrugën të i regulojnë, a? Të kjo qështë jetë të drume parë, për gëzaj që i merësh me kitë punë. E din drejtorin faqë, ja, dhe rrina? E di edhe të thamë të drejten, vjen mirë që edhe tjerë të vlerësun për krahin në bujqësi, se është një rritje jashtëzakonisht e madhe për krahin në bujqësi. Jam i bindur që një do të vazhdojnë edhe vitin ashtë. Se dikon është ta prej 100 mjero me shkun 800 mjero, bi 800 mjero si vjetë këna dhonë për krahin për bujqësi. Mekanizm bujqësor, fidone, plehra, i këna ndimu bletartë, i këna ndimu gjithë ata që këna posë mundësi dhe kanë pasë nevojë. Edhe kena me dalë, drejtori ka me dalë me po gjendjen, e di gjendjen, ka me cizu gjendjen, ka me po kostën e projektit sa kushton, nësë është kostë përbalushme, të premtoj, e të sigurat që kena më mirë me këtë. Falëndez. A ka alo dikush që u metë? Atëhere, po profesorin dërru. Për zemërsisht, vim nga Foshi Ibre, jem sa dhe bolletinje kam... Shumë shkote e kam në qështja infrastrukturës, sigurisht është drejtoristë infrastrukturës, qështja magistralës Ulqinit. Sarë kemi vërshim bjeshi, ajo rruga prej magistralja prej shatit, vjen dhejtë tunel e ujtë, e kemi dëshmetar gjithë, e shumë. Ajo po bërë të asta edhe për rëzikje, po bërë të edhe qështja rëziko dhe të fëmijive të gjithëve, a ka mundësi e dhe infrastrukturat që me bërë, pusetë atë që me të rije që ata ujë më snarë për shabohet për shabohet dhe dhe të tunel, e ju e dini këta, këni lëviza ne pare të gjitha, po është një problem shumë i madhë, kur bje shi e vërshën këtë magistralin, a ka mundës i di që ka me bëmë që atë drejtim. Edhe kanalizime të ujërave atmosferike, mos me pastru treshura që kanë qenë dhe vërshime të që mos shtetin e Mitrovicës. Po oralisht në qytet, kur bje shi normalisht që ka dhe ujë sene, po nuk është mbet për kod gjatë uj i pa për cilën. Dhe sigurisht ajo është magistralja, është në përgjësin e Ministrisë të Infrastrukturës, po në pjesë caktume do të me intervenu, së është teritorë në komunës do. E ki problemin ato... Shëndetje kretarë, përshëndetje për gjithë shtafin, besë nuk di aja din Mitrovica vlerën, qëfar shtafi ka marë Mitrovicin me krenarin e jurëve. Shumë herë shkruje dhe kështu, pos di sa ka... Do shtë në veç me të falenderu për përkrahjen, për mirëpritje në juaj, sërë, vim, e kem dere në qelin komun, nuk ka asë familjarës janë kuat me thonë kem në komun, e nuk në pritën, nuk në qelin dere si familjarët pa gjetërme. Vesh një nxonë se në kam e të pakesh, ogjën e ka të pa gjetën, babën e ka veteran, në kam e të pa u registru në mjekësi, është nxonë se shkëllqyshme, qaja pak është me të si janë kesh, po, i shola e vjera në edhe sojna i registruet. Ju falenderoj shumë për punën, për bashkëpunimin, pra e apeloj edhe qytetarë se duhet me unimu edhe njerëzit me bashkëpunu e jo vesh me këshirë pej komunë e vesh pej paqë. Pra të vojgjën, drejtorisha e merë evidencë nëse i plëtsës të shiko, ligji ka përcaktu do standarde, do kriterë. Unë e di që në momentet sa pëtu me dikush pëllet e nartë, unë ju këmë thonë. Që plëtësë kushtet e standardet, jo, këllu kushtet e standardet e registruat. Nëse është leqë, është standard, dhëtë me respektu. Na dhëtë me trajtu fëmin me shumë kujdes, me shumë dignitet, me mësu me rënë me regull, jo pa rënë pa regull, sa ta pastaj vazhdojnë që ështëtu, e merë drejtoresha në evidencë, që plëtësë kushtet ligjore, notën mesatare, onën formale juridike, këtë që ka duhet, në trajtuin. Jashtë atyne, sigurisht se s'na shë kërkush për të madhe. Po, drejtorisha e merë. Zëtëni, më falë të lutën që ke pritë. Shokretar, ma përpara mi mama, mi si ju poshë, pare në herë për ju shohë që tu, mi përshërdetë të tonë. Unë jëmë së të ki, Lidikovic, që bësh njakë. Po fleshë qëtë. E kam një rast... Për më njojtë, unë e di edhe që është në kohë që i ka po vesë mësë më meni me këmollë se që valdita po keshë me që të kalla i komë. Erë dhe vesë mi
një pyetje edhe një përgjegje. Unë jam kon kryetari shoqatës Saraj. 2 vjet. Po u koni për marveshe, jo marveshe, po pa marveshe. Ju më dope atyme, se s'ku më dosh me punu me dosena. Vëllete nështë ashtë të njëfshu, edhe din që atë rastin, une ju më dope atyme, se une me qasi njerëz, une s'punoj. Bosnjak, që ata që në kuon me mu, po jo vetë Bosnjak, kovë që nëzbesori që e konë syretat, krejt, inë që zhumë, që shmë kanë zgjele, e sot mi e kena posë, ato krejt e kanë hupë. Aja është gjuna për që ata të mi që ju në konë që atu, që kena posë do loj. Ajo është interes shtetit. Jo se vetë me, po interes shtetit. Në kanë shti e këmë regjistru në emën në Bosnjakve. Prishtin me trigla krejt. Po, u konë korona, një dy vjetë, s'kena punu. Asën e s'këm dorët me të bu, asë i hujve, si situata është qëshërtë. Që ta shë këmë posë letrat me marë, masa ne kërë zgjellë kjo valdeta, një më konë me njëherë mas një muje më doke që ashtë të dishka, e këmë lëpë e kemë nevoj për zyri. Na jena të bu, jo një TC, jo qaj bashkë, jo anë, jo kënej, tonë e kanë zyri në skemë. Më ka thonë që s'ko problem, mas zgjellë problemin. Po që ka përse një vjetë kuqë. Masë e disa e këmë vetë një herë me telefon të i ke tha nuk është e une veç. A një thash të regon ku është, bilet ankohna. Të i ke e qoj une njerës me këqyrë, kush është angazhun, kush e kanë zona si zyren, a ne i në kënina. Kretë ju në kona ta njerës e kanë këqyrë. Farim diris për aty një herë, farim diris për i zonjushe që e ka që, dhe jëmë knovëshëm që e nërë që e kanë këqyrë e ku është problemi. Une halo zyre se kam. Po që tash për lypë e përgjegje, para do ditë i kom, dje e kom lypë, ju më konë në intervju ata djenë se di qka jenë, një farë libre jenë të shkru që atu, edhe më ka thirë si punëtori Trepqes, me dhonë një farë deklarate se unë e me shqiptari më konë pej në dhejtës, edhe para në dhejtës, edhe punën e këmë shu, edhe petë një më këthu në punë, dhejnë para dy vjetë, ju më dojnë penzi. Që ato jenë të mënu, vëllën e të reshë, se di që është me thonë, veç se vetë që ta të mive, ma mirë më orientu të mive që ato, se tjetër ka. Mu po vinë zyre, mu të bu, të bojmë nëjë projekt. Ja nëjë projektja, nëjë marveshe, nëjë me veti, që është me bo. E shtash në zyre që kemë. E këmë posë një propozim me këta ashkalit. Ata e kanë zyren matë mollë. A i sadik kë delisi që ju konë, a i soshtë mo, a i ma shumë të në kanë bojë edhe problem, a i soshtë mo, njëri është, pak, do pak po që shikëm një është smut, po që atë s'po hi, a jo puna që tërkujnë është, e këmë propozu, ati në shkali, thash, ati dil kënina, thash, na po dolim të dytë që atë, me atë farë njërminin, kjo e një edhe njërminin, ti punojmë bashkë, edhe ti thrasëm të minë, e kena posë edhe gratë, që kanë njën kënë aktivist jetët, e kom ajo së rejtën krejtë, e kom e veti, edhe dishka të bojmë, ajo është veç, po thomë apet, për interes qytetit, shtetit, se di që shme thonë. Kur gjë tjetër? Veç zyri po në vinë. Aja shkalia që jeshtë, unë ju kënë dy vjetë që atu, si kryetarë. Asë një herë si ku po që i orë që atu që e ka posë një aktivitet. Që ta shë e kubni para do dite, e ka lypë për me aly asë i ma gjupë ma hollë, nëse atje, ma gjupë ma hollë, në po thonë, qashtu, dhe për tonë qysh, e ka në thonë edhe për pora. Për lipë këtë këta me aly asë i një farë, e kanë atje një farë zyre, një farë solë, që e kanë se di të i besë qënë konkur, e këmë lipë tash, hajde një ju këtë, se qashtu dhe qashtu tash vetën jeni, na jena dy vetë, edhe thash të i bojmë rëkode, ju neve në bonit mirë, thash, ju petë e keni zyre, thash, po a i zdoj këtë këtë, e që thash se di, vëndetën i këmë lypë se diso, e rësku mujtë me gjithë. Para dhe ditë e jëmë konë, a i Alberti, Alberta, që është patem një, Argonë. Valoj, më ka thonë, të këta, na që ato që i këna këshirë, i këna dhonë vëndetës, dhe të këtë varët për atina.
Ja, shiko. Tash unë menova tash një herë më thoi ke svarret për me, se tash svarret për Tina. Jo, si dim kanë si të vëzit bak pjesë atë besoj, po lutem besoj kuptova, e kuptova. Besoj që nuk është ai një far problemi i madh. Jo, besoj që e kuptova nevojën. Si dia i thash vetëm, tani do të sikum gabon ai. Jo, jo. Jo, të lutem me shumë respekt. E pora ne jem këtu më shërbyt gjithë qytetarëve pa dallim. Gjitha qytetarëve, gjitha komuniteteve, gjitha religioneve, gjithë njerëzve. Po, të lutem. Jo, jo, pashtetë. Jo, bre, kuptaj, bili flet me dashamirësi, asë që kam. Po, onë po du me thonë që kemi vullnetin, gatishmërinë, përgjithsinë, më shërby gjithë qytetarëve të komunës së Mitrovicës. Kërkesa juve është e qartë, mase e qartë, do të thotë, kanë qenë disa probleme edhe legale, kur, ja, nuk kemi mujtë, ja, po, shriga, nuk kemi, nuk, jo, të te, për të na, se nuk kemi mujtë me dhonë prona të saktume, në shfrytëzim në periudha afat shkurte. Pa bo bozën legale, ka njëherë ekziston nevoja, ekziston logika, ekziston nevoja edhe arsyeshmëria ekonomike, po pa vendos mrena kvadratit ligjor nuk mundu me vepru. Dhe më thonë e pora është boza legale. E dyta, ka njëherë po do të me posë edhe hapsiren, se shiko për zotën, unë i kuptoj që kam qef edhe shoqatat e dola ma luft, ga lufta me qenë ma mirë, edhe shumë shoqatat tjera me qenë ma mirë, me kushte ma të mira, me të nasenet, do të me po edhe hapsiren, po jam i bindun që drejtoresha, valdetja, me vullnetin ma të modhen, në afotin ma të shkurt, ka me umer me adresimin e kërkesës t'juje. Se unë e di që kështë interes në dobit të publikut, në dobit mirës, në dobit qytetarve, në dobit njerëve, prandaj kena me bo maksimumin që me të gjindë me konë ofër. Valdeta, mund është diçka ma specifike. Po, faleminderit. Unë e kisha se të gjithë folë mirë, që që folë mirë dhe gjithë thumës po gabaj, po kërës gabaj. Që është të qysh kemi folë në antakim, edhe tha kryetori në disa herë, dhe më thonë edhe stofin tem, edhe veti këm posë disa takime. Vili, jam monu më një bo bashkë, dhe më thonë me problemin që keni posë që të mrenshme si shoqata. Nuk kam drejtën e me ndërhy, ato problemet e mrenshme, edhe kom kërku që ju me gjithë një kompromis që bashkarisht me ndo hapsirat. Edhe dhe më thonë stofin që e kom posë për komunitete, që do më thonë ka shku disa herë me mujtë me gjithë një rrugë edhe në procesi e na. Unë e po besoj që i di dhe qëto probleme që i përmenë me atë zëtërim, pra ndaj s'këna mujtë me utaku, se ka posë disa të lëshë shëndetësore, s'ka mujtë me utaku mënyrë që i mardë të qaj bashkëpunim. Po kështu që kryetar jena ofër zgjidhjes të problemet, se ajo qendra për komunitete është për gjithë. Pa më varsesh, po këto problemet e që i kini posë që të mrenshme, na si drejtërisë kemë posë drejtë me ndërhyj, pra ndaj është zgjatë procesi. Por, jena marë me qëto punë, edhe do më dhënë që ato keni hapsirë. Se që shë tha kryetari për hapsirë atjera, kemë problem gjitha. E saj përket në bështetjes të vazhdushme, veç kena me vazhdu mi u përkroj. Që shë edhe një hapsirat, si në qendër kulture për aktivitete, krejtë kanë me qenë të hopëna, që shë janë të hopëna për krejt organizata tjera kulturore. Kështu që unë po shpresoj që në fillim të vitit bashkarisht keni me ndo hapësirat. Tash edhe me Milaimin kemi fol, ai një herë nuk po don me liru, do të them organizatën pram, po tha aktivitetet e përbashkëta kemi me bëu bashk. Kështu që ofër zgjidhësh jemi, po ju vetë doni me kund nga që mrena komunitetet më organizuar dhe më mirë, që me mujtë nam ju përkra. Se vetë jena bashk. E di tash. Po, jeni bashk, e di. Ajo është do me thonë një plus i ma. Plus shumë e shumë e ma. Po e kanëzome i shtuqiria, e shtuqiria, e rodi. Regulohet. Ajo kursu i që. Regulohet. Këtë jeti shtuqiria kanëzone një, katër zyret e kanëzone. Am dëgjove që a thash mirë, krejt i di se ju morë personalisht. Njerë e të këmë tonë, po, profesor. Mos e më dhe që që për të jam, për jo, së të kemë, mos nga po që shumë e forë, që në të që në të që në që me mënu, se 3 vjetë kalë. Që shumë a kësitë, a për i desi kumë i tëjtë në të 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 të
E para çështja legale, e dyta është çështja hapësirës. Edhe mrena hapësirës ligjore, edhe mrena hapësirës fizike të objekteve, na veprojna. Edhe kena me trajtu. Po t'lut na. Për shëndetje, drejtor komunal, qytetar të nderuar, unë po ta ndjerim dhe knaqësinë që kesh i pranishëm për 2-3 orë këtë raport punës sekretarit dhe stafit komunal. Unë diva jashtë zakonisht i lumtur që po është punë të mira dhe kur e mendojmë një kryetar me një vizion, me një përgjegjësi edhe një vullnet, si që kemë kryetarin Bedri Honza edhe stafin e ti, pa dushim se punët e kanë marrë të mirën dhe të mbaren. Në bitë gjitha u përgëzoj për kulturën e komunikimit që keni me qytetarë, për vlerësimet e kërkesat që i bani ata, edhe shpresoj e besoj që jem të gjithë të lumtur dhe Mitrovicës i ka mungu një kryetar se Bedri Honza. Ju përgëzoj ju dhe stafin tuaj për punë, suksese e punë të mbarë. Kam bindjen që vitet e tjera do dëshmuhen edhe ma shumë suksese nga se kanë ra për të punë që kanë qenë në komunën Mitrovicës. Edhe njëherë falemderes. Juve, nëse s'ka dhe tjerë, falenderus, dhe në fund, pasi që jemi në fund vitit, në leoni që mi uru festët, mi uru shëndet, në barësi për gjithë juve, familjet e juve, edhuroj edhe lutna që vitit 2023 me qenë vit i sukseshëm për gjithë neve edhe me shku putë marë. Faleminderit shumë. Shumë respekt.